qenë. Ne gjas me kemi një kryeministër artist, po artistët i kalon pik të hallit. Kudo që janë, po nuk kishin lidhje drejt për drejt me qeverin, ata duhet vdesin ose duhet largohen. Fatkeqësisht, çdo fije është e lidhur me pushtetin. Ndaj, kam knaqësinë t'ja jap fjalën njërit nga sindikata e artistëve. Aq shumë jemi, sa që ditëve të fundit, ky jo vetëm ka menduar dorëheqjen, po ka menduar dhe ku do shkoj, ku do arratiset, se këtu nuk ka më vend. Unë jam këtu si një qytetar, jam si një prind, jam si një artist, por jam sepse mendoj se Shqipëria meriton më shumë. Meriton më shumë se korrupsioni, meriton më shumë se vjedhja e pronave që këta i kanë shkaktuar pronarëve në radhë parë, por dhe shtetit shqiptar, i kanë një borxh shumë të madh pronarëve. Jam këtu sepse arti dhe kultura në këtë vend është në ditën e saj më të keqe. I ka shkatruar të gjitha institucionet e artit kulturës. Nuk ka prind sot që mendon se ku do e çojë fëmijën e vet. Nuk ka institucione. Cirkun kombëtar e shkatroi. Prej vitesh e shkriju estradën e shtetit. Teatrin kombëtar, siç e shikoni, e shëmbi. Aty ishim, aty filloi e gjithë gjëja. Por e dini shumë mirë, nuk kemi qendra kulturore për fëmijë. Nuk kemi ku t'i çojmë fëmijët. Bashkia e Tiranës çfarë ofron për fëmijët e Tiranës? Prandaj sot i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës. Çoni dhe bashkohuni, sepse këtij ka ardhur fundi, por Shqipëria ka nevojë për të gjithë ju. Sot më shumë se kur për ta quar Ramën nazi politik. Ore ne lame dhe i qik më vonë që t'ishit më entuziast. Hajde i qik më shumë. Rama jepe dole që si që tha dhe Luciana më herët, sot fjala do t'ju jepet moshuarve, sepse ata kanë vuajtur edhe nga regjimi shkuar, edhe nga ky regjim, e kanë shumë për të thënë, edhe në fakt ky shtet ju ka shumë borxh gjithëve. Mirëmbrëma rinia e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Mirë e gjenë këtë shesh. Është kënaqësi e veçantë me qenë mes jush. Faleminderit që keni ardhur gjithë. Edhe ne si më të moshuar pak, jemi përpjekur që të ndjekim nga pas e të mbështesim. Unë flas në emër të pensionistëve, besoj se do mirë kuptojmë për atë stres që ka vuajtur si në atë regjim, edhe këtë regjim. Ka 35 vjetë që këto vetëm mashtrojnë, vetëm vjellin, vetëm korruptojnë njerëz të ndryshëm, tu fillu ka Amerika e deri në fund botës. S'ka lënë gjë pa korruptuar e pa komprometuar. Pensionistat në radhë parë po vuajnë për bukë e gojës, një pjesë e mirë, jo pak, po një pjesë e mirë, që nuk mori më shumë se 100.000 lekë të vjetrën muaj. Pra, ku do t'i përdorin ato 100.000 lekë? Do i përdorin për ilaçe, për qira shtije, për ujë, për drita, për qarë. Kurse ky plera këtu, ky harxon për i not, për i vakt ato lekë. Mos më shumë.
Tashit Shambur, Ramambur, Beri Shambur, Ramambur, Beri Shambur, Ramambur, Beri Shambur, Ramambur, Beri Shambur. Ne këtu po protestojmë jo vetëm për Zvornecin, as për Sazanin, po protestojmë për çdo skaj të Shqipërisë, për çdo skaj të Shqipërisë që po shitet. Edhe pare nuk po i përfitoj popullit, po i përfitoj ky gjati 2 metroshi me gjera do kranin e vetë të qenjve. Pra ne nuk duhet të ndërpresim protestën tonë, deri në pikën e fundit të energjive tona, dhe kushe të shesh për lot e më shumë, me rini, me pishni, e me gjithë sa kemi, me shok e miq. Faleminderit gjithëve. Rama jepe të leqen! Rama jepe të leqen! Rama jepe të leqen! Rama jepe të leqen! Vetëm edhe diçka sa i përket projektit Zvornecit, nuk duhet harrojmë kurrë se imazhi përdoret i ndërkombëtarëve, ata që ndërtojnë janë oligarkët lokal dhe pastrojnë parat e drogës e të krijit. Këto duhet ta di se cili. Ky është trinomi, përdoret përsëri imazhi i ndërkombëtarit siç është Ivan Katram, pas përdoren lekët e kriminalëve përmes oligarkëve lokal. Mos e harroni. Ramambur, Beri Shambur,